Louis Kahn, arkitektura shfaqet për herë të parë kur rrezit e diellit godasin një mor. Drita e diellit nuk e kishte ditur kurrë se çfarë kishte deri kur ajo goditi një mor. Si lindi Detaj Arkitektur? Detaj Arkitektur lindi me lindjen e djalit tim në fakt. Duhet shumë kapital fillestar për të nisur një studio arkitektonike? Do mjaftonin 2.000 deri në 3.000 euro. 100 metra katror do të shoqërohesh me një preventiv që do të shkonte pak a shumë sa, më duhet një interval orientues me çmimet e tregut sot. Për sa i përket kostos së projektimit, varion nga 30 euro deri në 100 euro për metër katror, ndërsa për sa i përket çmimit të arredimit, mund të shkojë nga 50.000 deri në 100.000 euro për një apartament 100 metër katror. Ke një projekt ëndrash në mendje që do doje shumë ta realizojë një ditë? Është një qytet për moshën e tretë. Do zgjedhim disa personazhe shqiptar, do themi çfarë stili arkitekture do t'i abinoje ti si arkitekte. Po, për shembull mua të parës. Mendoj që ti duhet kesh një stil modern të ndërthurur me neoklasike. Blendi Fevziun, që është njëri që udhton shumë në gjithë botën. Interierin e tij e imagjinoj me disa ngjyra të forta, të errta, por në stil minimalist. Flori Mumajesin. Si këto shtëpitë e Parisit me stilin bohemian, aty ka çdo gjë në lidhje me artin, jo vetëm me muzikën, por edhe me pikturën. Kur ta shikojnë fëmijët të këtë intervistë mbas disa vitesh, çfarë do doja që ata të dëgjonin prej teje? Investoni pak më shumë tek vetja, mësoni sa më shumë, jini gjithmonë kurioz për gjëra dhe më besoni që çdo gjë realizohet. Mund të bësh çdo blerje që ti do dhe mund të arrish ku të duash ti. Ky është podcasti i parë Elona Bakiu që mbi për arkitekturën, edhe që kam një arkitektë të re jam shumë e kënaqur dhe që ajo është vajzë jam dhe më e kënaqur, kështu që shumë faleminderit që ke ardhur dhe pse je mami i 2 fëmijëve shumë të vegjël, të cilët tani po qajnë për ty, kështu që po i marr pak kohë nga koha e pakët që të mbetet për ta, që të ndaj frymëzimin që ti do japësh për shumë arkitektë të tjerë, po dhe për shumë të rinj të reja që do dëgjojnë historinë tënde sot. Faleminderit shumë për ftesën e vlerësoj pafund këtë ftesë. Në fakt, është arkitektura një profesion që ty të bën të lumtur? Në fakt që kur isha e vogël, kam dashur gjithmonë të vizualizoja çdo gjë që lexoja apo dhe çdo gjë që dëgjoja. Dhe mbaj mend, kam lexuar Komedinë Hyjnore të Dante Alighieri, të kemi pasur mos gaboj në gjimnaz, dhe mbaj mend 9 rrethet e ferrit, kur bëshe fjalë për ferrin, dhe i kam paraqitur në vizatim dhe mësuesi atëherë më nxori para klasës dhe më tha, "Wow", tha, "sa mirë e pas ke nxjerr të gjithë këtë vepër të ati në një vizatim." Po çfarë kishe vizatuar? Jam shumë kurioze të di si e vizualizoje ti purgatorin, ferrin dhe parajsën. Si një kon, mbaj mend ferrin sepse ai ishte që kishte më shumë radhë dhe më shumë persona që ndodheshin aty, dhe në një kon sepse në fund fare pjesa e kulmit poshtë ishte 3 tradharët më të mëdhenj dhe e mbaj mend si tani që e kam paraqitur si një kon që vinte duke u zvogluar me kokë poshtë. Po Luciferin e kishte vendosur aty? Patjetër edhe atë. Aty ishte në krye. Pse e ke quajtur Detaj Arkitektur studion tënde? Sepse jam me parimin që çdo gjë duhet trajtuar në detaj. Çdo gjë, edhe arkitektura, edhe çfarë do lloj tematike që kemi, qoftë edhe një udhtim që bëjmë apo një bisedë që bëjmë me një person, edhe fjala detaj mendoj që signifikon çdo gjë. Ndoshta një nga sfidat më të mëdha me të cilat haset sot arkitektura moderne është që njerëzit kur vinë dhe zgjedhin një studio për të bërë interior designin e shtëpisë, zyrës apo rezidencës së tyre, i kanë gati fotogaleritë të mbledhura nga Instagrami, nga Pinteresti, nga burime të tjera ku marrin informacione dhe vinë dhe imponohen arkitektit me një ide që ka në kokë, që mund të përputet ose jo me hapësirën ose me idenë e konceptit të përgjithshëm që ti ke kur dizenjon, një arredim apo do të transformosh një hapësirë. Si e bindni juve një klient? Në fakt 80% e rasteve më vinë me foto nga Pinteresti dhe më thonë që unë e dua kështu. Dhe përgjigjja e parë që i them është kjo: pse ke ardhur tek mua? Merre foton e Pinterestit, çoje tek mobilieri, merr atë elektricistin dhe vazhdoi për drejtim. Dhe përpiqem gjithmonë t'i them që shiko, nuk mundesh të ecësh me një foto të gjetur nga interneti, sepse nuk është e njëjta sipërfaqe, nuk është e njëjti orientim, nuk është e njëjti ndriçim. Ti ke një ndriçim më të vogël, ai ka një dritare të madhe, ajo është një sipërfaqe më e madhe dhe proporcionalisht, nëse ti merr një mobilje ose diçka që është aty dhe vendos në hapësirën tënde, do dalë diçka totalisht pa lidhje. Është njësoj sikur unë të
gjej foton e një modeleje dhe ti them një make-up artist, të lutem dua të nxjerr si kjo, por unë nuk kam tiparet e asaj. E njëjta gjë ndodhet edhe me hapësirën. Në momentin që ti ke një hapësirë 50 metra katror, duhet të bazohemi në të dhënat që kjo hapësirë ka, me dritën, me lartësinë që ajo ka, dhe ne duhet përdorim materialet, stilin që asaj i rri mirë. Të ndalojmë këtu tek hapësirat e vogla, si maksimizon juve në mënyrë iluzionare, si krijoni atë iluzionin vizual që kjo hapësirë është 50 metra katror, por s'duket fare si 50 metra katror. E di që pasqyra është nga sekretet për ta zmadhuar një mjedis që ai të duket i madh. Domethënë në formën e një guide duhet të artikulosh. 5 gjëra që duhet dinë njerëzit që nuk kanë mundësi financiare të blejnë hapësira të mëdha, zgjedhin dhe blejnë hapësira të vogla, por çfarë do të bënte një arkitekt me mjeshtrinë e tij që ajo të ishte komode dhe të mos e asfiksonte? Unë për shembull që jam klaustrofobike, dua të kem shumë kontakt me natyrën edhe kur mjedisi është i vogël. Sipërfaqet 50 metra katror apo 60 apo 70 metra katror më ndodhin shumë shpesh sepse edhe klientët ndonjëherë nuk kanë mundësi për të marrë sipërfaqe më të madhe dhe patjetër që aty më duhet të jap maksimumin tim si arkitekte. Pasqyra është një nga elementet që neve përdorim duke vendosur në një faqe muri, mundësisht ku reflekton edhe drita natyrale që të bëhet një thyrje dritës, duke pasur një dritë natyrale sa më shumë. Gjithashtu pjesa e ndriçimit është mjaft e rëndësishme, qoftë ai natyral por edhe ai artificial. Kryesisht kur janë hapësirat e vogla edhe lartësia është e vogël dhe aty përpiqem që mos të ul me tavan e gipsi, por të kemi një lartësi sa më të madhe. Duke pasur një hapësirë të vogël dhe një lartësi më të madhe, automatikisht krijohet efekti një sipërfaqeje më të madhe dhe më të gjerë. Dhe këtu do luajmë me ndriçimin e jashtëm që janë shinat me spote dhe jo ndriçuesa të varur, sepse ato sikur e zvoglojnë edhe më shumë ambientin. 3 ngjyrat e çelura janë mjaft të rëndësishme për të përdorur, dhe gjithashtu edhe teksturat, mund të ndryshojnë teksturat, por ngjyrat duhet të jenë thuajse në një tonalitet. Një tjetër element janë mobiljet. Në një hapësirë të vogël, patjetër që ato duhet të jenë sa më të padukshme, mundësisht i bëjmë filomur, qofshin dollapet apo edhe dyert, duke pasur një derë filomur, e cila trajtohet njësoj me murin, mendoj që jep një efekt akoma më të bukur pjesës së interierit. Një tjetër element janë ndarjet e xhamit, kur na duhet të ndajmë dy ambiente, për shembull kuzhinën nga salloni. Elementi i xhamit bën një hapësirë që të duket edhe bashkuar, por edhe open space, duke lejuar dhe depërtimin e dritës apo dhe nga ana vizuale të shikohet e gjithë hapësira. Këto janë disa nga elementet që janë mjaft të rëndësishme. Keti një vend shumë special në botë me të cilin ke rënë në kontakt dhe ai të ka futur mendime, ke thënë ky vendi më jep këtë ndjesi, sepse për mua arkitektura është dhe shumë përvojë sensoriale. Domethënë ti shkon në një mjedis dhe ke një ndjesi, të krijon një emocion. Patjetër. Ai vendi, për shkak të mënyrës si është menduar, si është konceptuar dhe si është mobiluar. Mendoj që Bali ka qenë vendi që vërtet më ka ndryshuar totalisht konceptimin për arkitekturën dhe për jetën. Bali është vendi ku ti gjen paqen, ku ti gjen qetësinë që aq shumë të ka munguar dhe duket sikur koha ka ndaluar dhe ti sikur je tërkohës në natyrë. Dhe të gjitha shtëpizat në Bali, hotelet apo Airbnb që atje ndodhen, janë vërtet një mësim shumë i madh për të gjithë arkitektët dhe jo vetëm për arkitektët, por për çdo person që duhet të integrojë natyrën brenda. Bali më ka bërë shumë të reflektoj. Moshe Savdie, unë mendoj se si një arkitekt duhet të kuptoj thelbin e një vendi dhe të krijojë një ndërtesë që të bën të ndjesh sa ajo rrezaton kulturën dhe historinë e një vendi. Kështu ndërtesat e mia në Indi apo në Kansas apo në Singapur dalin të ndryshme sepse njoh historinë e këtyre vendeve dhe këto vende janë kaq të ndryshme nga njëra tjetra. Në fakt për ty sa është e rëndësishme historia kur transformon një hapësirë? Supozojmë që po marrim një mjedis të rënuar nga koha, po ku ka një gur të vjetër karakteristik të voskopojës, ose një gur të vjetër të shtëpisë së gjyshit, të stërgjyshit, dhe do ta rindërtosh ta bësh të re. Sa ruan ti nga historia e këtij vendi? Sa e pyet atë njeriu që ka ardhur si klient për rënjet? Kur bëhet fjalë për godina të rënuara, është pikërisht ajo godinë e cila duhet ruajtur dhe ne duhet fusim element modern, por duke ndërthurur mjaft të bukur me historinë, që një person që viziton këtë godinë ta kuptojë direkt se për çfarë bëhet fjalë, historikun që kjo godinë ka. Dhe këtë detyrë kemi të ruajmë historinë dhe të studiojmë historinë, të intervistojmë klientin apo personin që do rritë kjo godinë dhe të bëjmë maksimumin ton duke e risjell historinë me element të modernes. Louis Kahn, arkitektura shfaqet për herë të parë kur rrezit e diellit godasin një mur. Drita e diellit nuk e kishte ditur kur se çfarë kishte deri kur ajo goditi një mur. Shumë e bukur, ë? Po, është loja dritës.
Po, sepse vërtet dielli bën dritë, po nuk e kupton që po bën dritë derisa kupton që bën hije një objekt tjetër. Dhe e njëjta gjë ndodh edhe me arkitekturën. Personat kanë një zyrë, kanë një apartament, nuk e kuptojnë në thojza sikletin ose atë stresin ose atë monotonin që i ka kapur, por në momentin që hapësira e tyre transformohet, vërtet atyre ndryshon totalisht edhe mendimi, bëhen më pozitiv dhe ka pasur shumë klientë që ma kanë thënë këtë gjë, wow, tani po ndihem sikur nuk jam në shtëpinë time, ndihem sikur jam në një hotel luksoz, tani ndihem më mirë, tani jam më frymëzuar, po shkoj në punë me qef, kështu që mendoj që është shumë e rëndësishme pjesa e arredimit. Luis Kahn përsëri, ti i thua një tulle, çfarë do tull? Dhe tulla thot, mua më pëlqen një hark, dhe ti i thua tullës, shiko, edhe unë dua një hark po ashtu, por harqet janë të shtrenjtë dhe unë mund të përdor betonin. Dhe më pas ti i thua, çfarë mendon për këtë tull? Dhe tulla thot, mua më pëlqen një hark, dua patjetër një hark. Kjo nga tullat tek harku është një rrugë e tërë, a? Nëse do ta lidhja me materialet, patjetër që çdo arkitekt e shikon shumë potencial tek materialet. Në momentin që ne shikojmë një material, ai na frymëzon shumë. Edhe direkt themi që okay, këtë betonin do ta përdor këtu. Këtë tullën do ta përdor tek kjo faqja këtu. Me këtë do kompozoj një element shumë të rëndësishëm, i cili do jetë elementi më i rëndësishëm për këtë hapësirë, që do e personifikoj, e personalizoj këtë hapësirë. Kështu që materialet të ofrojnë një larmishmëri mjaft të madhe kombinimesh dhe hapësirash të ndryshme. Edhe një të fundit për ty, asgjë nuk shpiket sepse ajo është shkruar fillimisht në natyrë, Antonio Gaudi. Në fakt, arkitektura e natyrës, sa e rëndësishme është për ty? Unë gjithmonë sa herë projektoj, natyrën e kam të parën. Për mua është shumë e rëndësishme dhe është e vërtet. Të gjitha materialet i gjejmë në natyrë. Dhe sa më shumë materiale nga natyra të përdorim, aq më mirë është, sepse edhe nga ana biologjike ne rrim më mirë, trupi jon, mirëqenia jon rri më mirë kur janë materiale nga natyra, mermeri, guri, xhami, apo çdo lloj materiali tjetër dhe gjelbërimi gjithashtu. Cilët janë arkitektët e tu të preferuar, Elona? Në fakt janë 3. Bjarke Ingels Group është një studio arkitekture nga Danimarka. E vlerësoj pafund këtë sepse është ndër të vetmit arkitekt i cili integron mjaft mirë natyrën, edhe trajtimet sociale, elementet social, historinë e një qyteti. Pra nuk merret vetëm me pjesën e ndërtimit të një godine, por integron brenda asaj godine të gjitha problematikat apo historinë që ka një qytet. Dhe gjithashtu merret shumë me pjesën sustainable, që unë e vlerësoj jashmase, integrimin e natyrës, qoftë në terracat e gjelbëruara apo qoftë në interieret që përdor. Një tjetër studio projektimi që së fundmi edhe unë e kam po e studioj është Skilla Design, që po bën kryesisht projektime në Arabinë Saudite. Ata janë shumë avangardë, ata janë sa larg kanë shkuar me projektimin, janë fantastik, fenomenal. Janë shumë avangard, por nuk bëjnë vetëm projekte të cilat janë të veçanta, por gjithashtu janë të pakohë, bëjnë arkitekturë timeless dhe gjithashtu e integrojnë mjaft mirë me natyrën, pra mos të duket një objekt i cili po e ngarkon natyrën, por shkrihet shumë mirë me shkretirat kryesisht. Dhe do theksoj edhe një arkitekte interieri që është Kelly Wersler, e cila ka një stil goxha të veçantë dhe ndryshe nga arkitektet e tjerë, dhe materialet që përdor janë shumë të veçanta. Përdor ngjyrat bold, materialet bold, ngjyrat të forta, dhe në fakt është një stil të cilin jo çdo person e pranon, por për mua është ndër të preferuart e mia. Ndjeshmëria e saj skulpturore është një nga detajet më të jashtëzakonshëm, ajo çdo objekt arredimi e shikon si një vepër arti. E kam studiuar dhe unë, ka qenë një masterclass i tërë rreth saj dhe më ka bërë shumë përshtypje sqima e saj në përzgjedhjen e teksturave të materialit, mënyra si kombinonin me njëra tjetrën, zgjedhja e materialeve të çmuara nga natyra, mermeri më i jashtëzakonshëm, pëlhurat të jashtëzakonshme. Edhe më pëlqen kjo çmenduria dhe pasioni që kanë arkitektët që ta integrojnë natyrën brenda projekteve të tyre me kreativitet. Materiali yt i preferuar natyral, cili do të ishte? Mermeri është materiali im i preferuar nga natyra, sepse ofron një larmishmëri të dizajneve që ai ka, dhe ne mund ta aplikojmë atë në mobile të ndryshme, në kuzhinë, në tavolinë apo një mobilje specifike. Atë mund ta marrim nga Shqipëria apo nga shtete të tjera, dhe çdo shtet ofron një veçanti të mermerit, dhe mendoj që
duhet aplikuar. Edhe pse mermeri është pak problematik si material, sepse me kalimin e kohës ai është material poroz, është material natyror, dhe me kalimin e kohës ai merr disa njolla ose mund të kriset, por vazhdon të qëndrojë material natyror. Si lindi Detaj Arkitektur? Detaj Arkitektur lindi me lindjen e djalit tim në fakt. Pasi linda, mora lejen e lindjes dhe aty e kuptova që nuk e di pse diçka brenda meje thoshte që nuk mund të kthehesha më në punë. Aty mendova të hap studion time dhe mendoj që ka qenë një vendim mjaft i mirë që ka marrë, edhe pse ka qenë mjaft sfidues, ka pasur shumë frikra. Cilat ishin pasiguritë tua në fillim? Se të gjithë me frikë nisin, ka një pasiguri. Pasiguritë në fakt kanë qenë disa. E para ka qenë marrja në një studioje me qira dhe mendoja si mund të përballoja unë qiran, kur unë nuk kisha asnjë projekt aktual. Sfida tjetër ka qenë a do gjej unë klient gjithmonë në vazhdim, se okay, mund të kemi një herë dy, por është një punë e cila do klient në vazhdim. Por me hapjen e studios nuk ka kaluar një muaj dhe unë kam pasur mbi 20 projekte. Sepse gjatë kisha faqen time të Instagramit, e cila më ka ndihmuar shumë. Aty unë gjatë kisha treguar që jam një arkitekte, por followersët e mi nuk më ndihnin vetëm si arkitekte, por më ndihnin edhe për disa video kreative që unë bëja. Videot stop motion. Po nga të kishte ardhur kjo ideja videove stop motion, se i kam parë dhe i bëja shumë të bukura. Pikërisht nga lindja e vajzës së parë, në fakt aty e fillova. Ti je zaniti pas ke me shumë kështu sens krijimtarie, bësh kreative. Po patjetër, dhe nuk besoj se vetëm unë, besoj edhe ti duhet kesh pasur. Un kam mendimin që të gjithë vajzat në shtatzani janë kreative. Ajo jeta që riprodhon ju jep një forcë, ju jep një fuqi, ju jep një frymëzim. Po është vërtet dhe unë për shembull me djalin, lindjen e fëmijës së dytë, vendosa që nuk do isha vetëm prezantuese, por edhe producente. Edhe ja ashtu me bebin në muaj të 8 kam shkuar në Cannes, më kujtohet kur ishte panajiri shitje blerjes së patentave televizive dhe aty vendosa thash do ta blej X Factorin me risk, pa risk, kisha merakull mos më mbetej stok. Po ja dola me 4 televizione paralel që sononin ta merrnin atë kohë. X Factorin ta sillja edhe pastaj bëm një partnership shumë të mirë me televizionin Klan dhe aty ndroi në fakt historia jetës time në televizion, unë bëja shumë sa vetëm prezantuese. Dhe po besoj që shumë vajzave ndodh kjo, edhe un kam qenë jo vetëm për arkitekturën, por gjithashtu edhe për këto videot, pati një interes shumë të madh tek videon që unë bëja dhe filluan të kishin goxha sukses. E pra, ky është rasti fiks kur Instagrami, media sociale përdoret në mënyrë të dobishme dhe paraprin pastaj një sukses tjetër, sepse ty të duhet një kanal marketingu për të zbutur pasigurinë dhe frikën tënde, dhe me këtë komunitet që kishe ndërtuar, kishe mundësi që në vitrinë të vendosi idetë tua për këtë studio 3, dhe kështu të erdhën klientët, i pari, i dyti, i 20. Gjatë periudhës së lejes së lindjes, në fakt, duke qenë një person që vetëm punoja, workaholic si person, por gjithashtu dhe kreativ, doja që këtë kreativitetin tim ta nxjerrja me patjetër diku, në lidhje me një bebe që kisha në shtëpi. Dhe kështu vendosa të bëja disa foto kreative që në fakt e kanë frymëzimin nga Art Ataku, besoj ti do ta kesh ndjekur si emision. Ai më ka frymëzuar shumë dhe bëja skena të ndryshme, sikur djali im ishte në një fushë me bar, me disa kafsh, apo vajza ishte brenda një vazoje me karamele. Dhe gjithashtu filluan pastaj dhe videot stop motion. Për shembull, sikur vajza ime ishte në një lisharse, sikur lëvizte dhe unë bëja disa foto dhe i bashkoja. Kjo pati një sukses të jashtëzakonshëm, e cila më rriti shumë në Instagram. Këta followers i falenderoj shumë sepse vërtet ndikuan shumë në suksesin që un kam tani dhe gjithmonë kanë ardhur duke u shtuar. Edhe në suksesin që i duaj kompanisë në fazat e veta fillestare, apo jo? Ti kishe një vitrinë ku vendosi tashmë idenë tënde, kështu që kjo të shërbeu për mirë. Ja pra si është mençuria e një njeriu e përdorur siç duhet, që ai kanal komunikimi mos jetë shpërdorimi i kohës në mënyrë parazitare. Scroll edhe argëtoj dhe vrit kohën kot. Ja, si përdoret koha në mënyrë të dobishme për një ide dhe më të madhe që të bën dhe më të madh. Bravo. Po, faleminderit. Duhet shumë kapital fillestar për të nisur një studio arkitektonike? Jo, nuk duhet shumë kapital. Mendoj nëse do ta thënë në një vlerë monetare, do mjaftonin 2.000 deri në 3.000 euro, dhe këtë vlerë po e them sepse për të blerë një kompjuter të mirë, sepse kompjuteret e arkitekturës kushtojnë, por mjafton të jetë i përdorur, dhe gjithashtu për të pasur një kapital për 6 muaj qera, për çështje sigurie. Dhe kapitali më i madh që duhet kemi është mendimi jon, kreativiteti jon, forca, mos dorëzimi, disiplina për të vazhduar përpara. Këto mendoj që janë shumë të rëndësishme dhe më kanë shërbyer jashtëmase shumë.
Një pyetje teknike, për një apartament 100 metra katror, sa kohë do t'i duaj studios tënde që ta redoje, ta dorëzoje të përfunduar? Në fakt varet. Nëse është për rinovim, e cila është vërtet ka shumë etapa për të bërë, duhen në rreth 2 muaj. Ndërsa për një apartament në ndërtim mund të shkoj edhe më pak, sepse nuk kemi atë pjesën për të prishur, por kemi thjesht për të rregulluar, kështu që besoj 1 muaj, por 1 muaj e gjysmë mund të mbaroj. 100 metra katror do të shoqërohesh me një preventiv që do të shkonte pak a shumë sa më duhet një interval orientues me çmimet e tregut sot, si për koston e projektimit ashtu edhe për koston e implementimit, mobilimin. Për sa i përket kostos së projektimit, varion nga 30 euro deri në 100 euro për metër katror, në varësi të sipërfaqes, në varësi të kërkesave që klienti ka dhe në varësi të hapësirës, është apartament apo është një njësi shërbimi. Ndërsa për sa i përket çmimit të arredimit, mund të shkojë nga 50.000 deri në 100.000 euro për një apartament 100 metër katror. Do të thënë, nëse një poeti i vjen ideja i frymëzimit dhe shkruan një varg, një piktori i vjen një ndjesi dhe në telaj u hedh një ide, një muzikanti në pentagram i vjen frymëzimi dhe shkruan një melodi, një arkitekti, çfarë vegimesh i vin kur shkon në një hapësirë bosh? Si është procesi krijimtarisë për juve? Në fakt, gjithmonë kur shkoj në një hapësirë, qoftë ajo bosh apo plot, gjithmonë unë e transformoj në moment. Gjithmonë them, ok, këto nuk duhet jenë këtu. Këtu duhet shtojmë, duke qenë se ka ndriçim natyral, duhet t'i fusim një element. Pra gjithmonë e vizualizoj në 10 minutat e para. Dhe ndonjëherë më shikojnë edhe personat që janë me mua, më shikojnë të përhumbur, sepse unë jam duke menduar dhe duke përfituar. Kështu që mendoj që një pjesë e mirë e arkitektëve e kanë këtë vizualizim. Patjetër që pjesa tjetër është punë kërkimore, sepse në varësi të klientëve apo projekteve konkret, më duhet të kërkoj dhe të intervistoj klientin për kërkesat që ai ka. Ke një projekt ëndrash në mendje që do doje shumë ta realizojë një ditë? Nuk është vetëm një, janë disa në fakt. Një nga projektet e ëndrave që vërtet kam shumë kohë që e mendoj është një qytet për moshën e tretë. Dua të krijoj një koncept të ri, jo ideja e zilit, sepse është pak e frikshme le të themi për moshën e tretë, por një qytet kur këto persona të shkojnë me qef, të argëtohen, mos të shkojnë atje për të jetuar, të shkojnë atje për të argëtuar, të shkojnë për të qëndruar 8 orë, 4 orë, 12 orë, një natë, një javë, sa të kenë ato dëshirë, aty brenda duhet ketë shumë aktivitete për ato, duhet ketë parqe, duhet ketë patjetër dhe spitale, duhet ketë qendra argëtimi, duhet ketë kinema, duhet ketë aktivitete të ndryshme që ato takojnë njëri tjetrin, ndajnë eksperiencat e tyre, dhe kjo do bëhet për personat që nuk i kanë fëmijët e tyre afër, që i kanë kryesisht jashtë shtetit apo edhe nuk kanë fëmijë. Edhe Alkita vërtet mendoj që mosha e tretë, ashtu siç ka jetuar gjithë jetën, nuk duhet nënvlerësuar, por duhet jetojnë me dinjitet deri në ditën e fundit dhe ne duhet ta vlerësojmë më shumë këtë moshë dhe duhet t'i ofrojmë vendet ku ato të nxjerrin në pa të gjitha talentet që ato kanë, pse jo, të ndihen të plotësuar deri ditën e fundit dhe mendoj që kjo gjë duhet bërë me patjetër. Tani po të them të lumt të goja për këtë ide, kur ta realizosh, bukur, do të them të lumt të mendja dhe bravo moj vajzë. Dhe do shkojmë bashkë atje. Do shkojmë me shumë kënaqësi, me shumë kënaqësi do shkojmë. Ne do plakemi asnjëherë, do jemi gjithë jetën të reja se ky vend duhet jetë për njerëz që refuzojnë të quhet plakje mosha e tretë dhe duan të qëndrojnë përgjithmonë të rinj në zemër dhe duan ta jetojnë jetën me pasion. Po, dhe prandaj duhet një hapësirë e tillë që të jetojmë pasionet në një hapësirë të tillë. Do më pëlqente shumë që ta materializoj pikërisht ti, sepse jam e bindur që tani ti ke dhënë një ide që shumë njerëz mund të fillojnë ta mendojnë dhe do doja shumë që këtë ta bëje ti që e the dhe e manifestove. Por patjetër që unë dua bashkëpunëtor për këtë dhe jam e hapur ndaj çdo lloj bashkëpunimi apo investitori që dëshiron ta bëjë këtë. Dhe një projekt tjetër që është mjaft i rëndësishëm është pikërisht për fëmijët, sepse fëmijët kanë nevojë jo vetëm të luajnë, kanë nevojë edhe të marrin më shumë informacion. Pse jo dhe informacione shkencor, të cilën nuk mund ta marrin nëpërmjet ligjeve të fizika apo të matematikës, edhe në moshë 5 deri në 10 vjeç. Dhe ka menduar për të zhvilluar një muze shkencor, ashtu siç ka Amsterdami, ashtu siç ka Singapori, Danimarka. Mendoj që duhet ketë edhe Tirana, Shqipëria një muze të tillë, ku fëmijët të argëtohen dhe të marrin vërtet informacione shkencore, pse jo, dhe të argëtohen sigurisht. Cili është projekti më i bukur arkitektonik në këtë qytet? Si mendon?
Në fakt, Tirana është një qytet relativisht i ri dhe të them të drejtën, disa nga godinat që janë bërë, ndoshta nuk kanë shumë lidhje me njëra tjetrën, por mendoj që i kanë shtuar vlerë Tiranës. Një nga godinat që më pëlqen, ndoshta jo shumë njerëzve i pëlqen, është pikërisht Garden Building në rrugën e Kavajës. Është një objekt masiv në fakt me ngjyrë të kuqe, por për mua është një objekt i cili jep shumë vlerë asaj rruge dhe duket si një objekt që merr frym dhe duket sikur janë kopshte vertikale, sepse ka gjelbërim dhe për mendimin tim është një nga objektet më të këndshme. Ti vetë çfarë stili arkitekture pëlqen? Unë jam për stili minimalist dhe për ngjyrat e çelta, por patjetër ndonjë ndërthurje me ngjyrë të errët ose me një material pak më të veçantë. Jam minimaliste sepse mendoj që jeta është shumë komplekse, është shumë e ngarkuar gjatë ditës dhe në momentin që dua të shkoj në një hapësirë, qoftë në zyrë apo në shtëpinë time, dua të kem sa më pak gjëra. Dhe kjo më qetëson. Të bëj një pyetje se kam parë në një podcast me një arkitekte tjetër. Dhe ajo thoshte që mjafton të shikosh garderobën e dikujt për të kuptuar se çfarë stili arkitekture mund t'ia binosh shtëpisë së tij të re apo mjedisit të tij të re. Të qëndron kjo gjë, domethënë nëse shkon në garderobën e një zonje që e pëlqen shumë veshjen klasike, që vetë vesh perla, spila, nuk të çon kjo tek shtëpia klasike apo jo domosdoshmërisht, ose kur shikon njëri të veshur shumë minimal, a nuk mendon që dhe shtëpia e tij do të jetë minimale apo s'janë në korelacion të drejtë këto gjithmonë? Mendoj që po. Në një pjesë të mirë të rasteve është shumë e vërtet, sepse unë vetë jam person që vishem mjaft në stil minimalist dhe ashtu dua dhe interierin. Dhe kam pasur klientë të cilat vërtet janë mjaft të kuruara dhe i pëlqejnë aksesorët dhe këtë që ma kanë kërkuar dhe në interierin e tyre. Më kanë kërkuar një veshje me një cop me xixa, një divan me xixa, kanë kërkuar një pllak me shkëlqim, kështu që mendoj që ka të bëjë shumë pjesa e garderobës. Do zgjedhim disa personazhe shqiptar dhe ndërkombëtar sipas stilit të veshjes bashkë dhe do themi çfarë stili arkitekture do t'i binoje ti si arkitekte. Po, për shembull mua të parës. Mendoj që ti duhet të kesh një stil modern të ndërthurur me neoklasike, por me disa mobilje one piece, që do të thotë disa mobilje mjaft luksoze të veçanta dhe që janë të një dizajneri mjaft të famshëm. Të marrim për shembull Blendi Fevziun, që është njëri që udhton shumë në gjithë botën. Është një personazh shumë interesant në fakt dhe interierin e tij e imagjinoj me disa ngjyra të forta, të errta, por në stil minimalist. Dhe duke qenë se ai udhton, besoj do të ketë shumë suvenire në shtëpinë e tij, të cilat unë do t'i kompozoja në një hapësirë të pastër, ku do t'i jepja rëndësinë e duhur secilit nga suveniret që ai ka. Madje në shtëpinë e Blendi Fevziut, mendoj që do ishte shumë interesante të projektoja një muze, një dhomë muze, ku ai të kishte të gjitha suveniret apo aksesorë të ndryshëm që ai mund të ketë marrë nga shtete të ndryshme, të pozicionuara mjaft mirë me ndriçimin për katës për secilën dhe kështu ato evidentohen më mirë. Jam e sigurt që Blendi Fevziu do të marrë tani në opinion si të ftuar që të diskutosh për çështjet e arkitekturës në Shqipëri dhe jo vetëm. Marr një personazh tjetër? Po. Më thuaj një këngëtar të preferuar shqiptar që ke zgjidhë vetë më mirë. Marrim Alban Skënderaj, që është një nga artistët më të mirë shqiptar. E di që ai jeton në një vilë aktualisht me një obor besoj të gjelbëruar, por do ta shikoja në një apartament ose penthouse të madh, në një sipërfaqe rreth 200 metra katror, në një zonë mjaft urbane, në qendër të Tiranës, ose në qendër të New Yorkut, po, dhe të ketë një sipërfaqe shumë të madhe xhami, ku do lejoj depërtimin e dritës, por gjithmonë në stilin minimalist e shikoj. Prap me integrimin e natyrës brenda patjetër. Duke vallëzuar unë dhe ti që tham se sa ishim me fat duke ndarë të fundit kafshat me Miriam Canin. Po. Dhe njerëzit shikojnë nga jashtë vetëm siluetën atyre të dyve që vallëzojnë. Po, e shikojnë nga kati 12. Dhe unë shkruaj poshtë Life is happening somewhere. Edhe është shumë e bukur në fakt. Flori Mumajesin. Flori Mumajesi, so bë ca kohë që shkëputur nga kënga dhe në fakt ka qenë ndër të preferuarit e mi. Dhe tani po imagjinoj sikur jam në shtëpinë e Flor Majesit dhe ai ka mendoj që do ketë një stil shumë të veçantë, si këto shtëpitë e Parisit me stilin bohemian, aty ka çdo gjë në lidhje me artin, jo vetëm me muzikën, por edhe me pikturën, vepra arti të cilat janë mjaft ekspresive.
për sa i përket ngjyrave dhe materialeve, mendoj që një prekje bordo në një kënd ose në një divan ose në një poltron, pra një xhaku i cili është i ndezur dhe lëshon ato shkëndijat e zjarit dhe mendoj që në këtë ambient Flori do ishte mjaft i frymëzuar për t'u rikthyer muzikës, pse jo? I bëjmë ftesë Florit të kthehet në muzikë. E di që të kam gjetur disa klient VIP sapo tani. Marketere pa parë, të falenderoj shumë. Ja, me sigurt që t'ja arredojë bukur shumë shtëpit. Ata le t'i blejnë, t'i gëzojnë, ti t'ja arredosh dhe t'ja bësh një midis të jashtëzakonshëm frymëzues ku ata mund të krijojnë për vete, po dhe për ne, që të frymëzohemi nga puna e tyre. Ti vetë je romantike? Po, unë jam. Cila është arkitektura romantike për ty? Ma vizualizo tani shtëpinë tënde të ëndrave ku ti me partnerin tënd pini një gotë dhe ëndrroni gjëra të bukura për jetën. Në fakt si arkitekte, edhe unë e shikoj veten të kem një 2-3 shtëpinë me stile të ndryshme. Pak dashke. Po, pak dua. Dhe një nga shtëpit, ose nëse do kisha vetëm një dhe do kisha shtëpinë ëndrave të mia, sigurisht do kishte shumë gjelbërim brenda. Do kishte atë ndriçimin natyror që unë kam me kusht me patjetër që ajo të jetë, dhe sa më pak ndriçim artificial, me të gjitha materialet e integruara të natyrës brenda dhe me ngjyrat e pastelës, jeshilja dhe vishnja dhe bluja, por sigurisht në elemente të caktuara, mendoj që duhet t'i japin goxha jetë këtij apartamenti. Keni patur mosmarrëveshje ndonjëherë me partnerin, ti pëlqen një stil dhe ai një tjetër, apo ti arrin që të neutralizosh të gjitha tonalitetet e preferencave dhe ngjyrave që do njëri e do tjetri? Si e gjeni harmoninë ju në raport kur bëhet fjalë për arkitekturën? Kemi pasur gjithmonë në fakt debat për këtë gjë, edhe pse me klientët e mi kur janë çifte, bashkëshorti gjithmonë ja lë bashkëshortë zgjedhjen. Bashkëshorti im është pak ndryshe. Gjithmonë më thot, jo, stili jot është shumë i thjesht. Duhet të kalojmë në një tjetër koncept. Duhet të jesh pak më kontraverse në materialet që përdor. Duhet të japësh sepse ai e lidh me teknologjinë. Dhe është vërtet ka disa ide shumë të veçanta dhe unë përpiqem t'i them që jo, ky nuk është stili im, por ai thotë ky është stili im. Okej, them unë, kur të bësh zyrën tënde ta riprojektosh, patjetër unë do të jem arkitekte që ti dëshiron me stilin tënd. Ndërsa për shtëpinë sigurisht e fitoj unë gjithmonë sepse jam arkitektja, gjitha. Dgjoj, dikush është fjalia më e bukur që thon kur një çift realizon një shtëpi të re, nëse i rezistojnë ndarjes, mbasi bëjnë një shtëpi të re, do të thotë që është një dashuri me themele solide, se ka kaq shumë diskutime, kontestime dhe konflikte të vogla që lindin nga mospërputhja e preferencave, sa kjo mund të sjellë edhe kriza, është e vërtetë, nuk është simbolike kjo që po them, as metaforike. Po, është e vërtetë dhe këto realisht e shikoj në çdo çift klientësh që kam, që kanë gjithmonë debate, por është bashkëshortja ai që gjithmonë toleron. Kështu siç bashkon puna, është mirë që njëri të ketë një shtëpi e tjetri të ketë një shtëpi dhe pastaj të zgjidhin cila është shtëpia ku ndihen më mirë. Po, dhe të shkojnë të jetojnë sa në njërin sa në tjetrën. Po pse jeta do ishte shumë interesante kështu kur ka disa mjedise të ndryshme, po, patjetër, për të kënaqur shije dhe ndjesitë. Po, kanë edhe ndjesi të ndryshme në ambiente të ndryshme. Kaloni mirë ju të dy? Zgjidheni ndonjëherë se ti më duket shumë vajzë qetë. Nuk e di se si është temperamenti yt në një lidhje dashurie. Në fakt shkojmë shumë mirë. Të them të drejtën, gjithmonë ne gjejmë atë gjuhën e përbashkët, sa do të ndryshëm jemi në disa momente, vizionet tona, rrugët tona janë në një drejtim. Jemi në një frekuencë dhe kjo mendoj që ndikon shumë. Jemi të dy duke biseduar për të ardhmen, të dy duke biseduar për një ide biznesi, për një investim, dhe kjo mendoj që është shumë e rëndësishme për çdo çift që të jenë të dy në një linjë. Pash një video të fundit duke vallëzuar buzdetit edhe ashtu ju uroj të jeni gjithmonë. Faleminderit. Nuk e di kur ta shikojnë fëmijët të këtë intervistë mbas disa vitesh, çfarë do doja që ata të dëgjonin prej teje? Çfarë do doja ti thoje? Jo vetëm fëmijëve të mi, po të gjithë të rinjve, nëse po e dëgjojnë këtë podcast, i them që merrni maksimumin nga jeta, merrni më të bukur nga jeta. Vërtet është vetëm një jetë, po jetojmë çdo ditë. Nuk mundeni të keni një jetë monotone. Mos rini në zonën e komfortit, dilni nga zona e komfortit. Torturoni pak, vuani pak, ndjeni pak dhimbje, rrini pak pa gjumë.
blini ato rrobat ose mos shkoni tek ato partit ose mos bëni një shpenzim, një kënaqësi të momentit. Investoni pak më shumë tek vetja, mësoni sa më shumë, jini gjithmonë kurioz për gjëra dhe më besoni që çdo gjë realizohet. Mjafton që ti ta mendosh diçka dhe ti mund të realizosh çdo ëndër që ti ke, mund të bësh çdo blerje që ti do dhe mund të arrish ku të duash ti. Fëmijët në çfarë moshe i ke? 3 dhe 5 vjeç. Të vegjël akoma, po jo? Të vegjël akoma. Ke krijuar një sistem ndihme, një sistem suporti rreth teje që të kesh mundësi të punosh, po dhe të funksionojë rritja e fëmijëve lehtëshëm, sa ato netet pa gjumë ndikojnë shumë kur vendos vizat në projekte, apo jo? Të falenderoj shumë që ma bëre këtë pyetje sepse më duhet të falenderoj publikisht të vjerën time, kam falenderuar disa herë dhe falenderoj çdo ditë, por ajo është një bekim në jetën time. Nuk e di ku do isha nëse ajo nuk do ishte. Është vërtet që mund të merrni një person tjetër të na ndihmonte për fëmijët, për rritjen e tyre, por të kesh një gjyshe e cila kujdeset për ato fëmijë si mua, është një bekim shumë i madh dhe unë kur shkoj në punë jam e qetë, nuk e kam kokën brapa. Nuk e ke iden Alketa se çfarë qetësia është për mua kur un jam në stres, në kulmin e punës, në trafik, në timon dhe të di që fëmijët e mi janë në duar të sigurta. Nëna e partnerit tim është një gruaj e jashtëzakonshme, ashtu siç është edhe mamaja ime, e cila tani që jam bërë mama vet, e kuptoj dhe e vlerësoj çdo sakrificë që ja ka bërë. Dhe vërtet më ka rritur me disa parime të cilat më kanë shërbyer shumë. Mami vetë është në punë tani dhe ka më të vështirë të ndihmoj, më the? Po, mami është në punë aktualisht, por sa po jepet mundësia dhe kur un kam nevojë, ajo është gjithmonë e gatshme të më ndihmojë. Por ata që nuk janë në një raport kaq ideal me vjerën, me nënën e djalit që duan, të partnerit të tyre. Tani mbase çdo raport ka natyrën e vet dhe nuk është ideal, po ti nga përvoja jote ke arritur një balancë perfekte. Mendoj që nuset patjetër që duan privatësinë e vet, kanë ato parimet e veta, ashtu siç edhe mamaja e bashkëshortit mund të ketë parimet e veta, por në momentin që ti bashkëjeton, mendoj që disa gjëra të vogla duhet i lëmë njanë. Nuk janë të rëndësishme disa detaje, të cilat ndonjëherë theksohen më shumë nga ç'duhet. Mendoj që ato do t'i lëmë njanë dhe të shikojmë gjën më të rëndësishme, sjelljen, dashurinë. Sidomos kur ka fëmijë të vegjël, gjyshet në shtëpi janë një dashuri, nuk është se po promovoj bashkëtesën absolutisht sepse patjetër që ndoshta një çift i ri nuk e ka të mundur të jetojë, por personat që xha janë në një bashkëtesë të tillë, i ftoj të shikojnë anën pozitive. Fëmijët po rriten me dashurinë e gjyshes dhe gjysha po rritet me dashurinë e nipërve dhe është një studim që thotë që gjyshet që jetojnë me niprit dhe që kujdesen për niprit jetojnë dhe më gjatë. Dhe mendoj që kjo është shumë e vërtetë. Fantastike. Të falenderoj shumë për këto ngjyra dhe për këtë bisedë kaq të këndshme që ishte si një muzikë e bukur në këtë ditë pranvere me shi. Të falenderoj shumë për ftesën, ishte shumë kënaqësi. Të uroj të bësh vetëm projekte të bukura dhe të rikthesh përsëri në këtë studio kur ti kesh realizuar qytetin e moshës së tretë dhe muzeu shkencor për fëmijët. Shumë faleminderit Elona. Faleminderit shumë për ftesën. Dhe shumë suksese.